në lidhje me reformën zgjedhore dhe atë gjendjen ku është sot reforma zgjedhore në prag të votimit të nesëm parlamentit. Është një reformë zgjedhore e cila u ngrit mbi bazën e një marrëveshje, ajo 14 janarit, e cila kishte si mekanizëm të reformës konsensusin midis partive politike. Jo vetëm midis majorancës në parlament, por majorancës dhe opozitës të bashkuar si vetëmi instrument që legitimon një reformë konsensuale si që kërkohet nga Bashkimi Evropian. Ju e dini që reforma konsensuale është një nga 15 kushtet për hapin e negociatet e Shqipërisë. 14 janari shtoi bazat për atë që ishte 5 qershori, marveshja e cila konkludoi të gjitha parametrat mbi të cilat këshilli politik që funksionon mbi mekanizmin e konsensusit, miratoi më pas më 30 qershor tekstin integral konsensual për reformën zgjedhore. Është ky tekst i cili më datë 23 korrik u miratua nga parlamenti, si që ishe rëndakord në marveshjen e 14 janarit, pa asnjë ndryshim. Është kjo reformë zgjedhore, konsensuale në këshillin politik, që garantoi konsensus për të rritur standardin e zgjedhjeve të 25 prillit 2021. Është një reformë zgjedhore e cila solli instrumenta shtesë për të garantuar që zgjedhjet 2021-shit të kenë sa më pak probleme dhe të priten duart në hyrjes së partisë në pushtet për të transformuar rezultatin e zgjedhjeve siç ka bërë në shkuar.